Minë shkojmë tani në apsiren e intervistës, jam njëdhur drejt për drejt me zotin Eno Bozdo, drejtue si Partisë Demokratike për Beratin, në tarë kërësi, zotin Bozdo, përshëndetje, falem për drejt për kontu e. Përshëndetje, minë brëma. Minë brëma. Po shkojmë drejt zgjedhjeve të cilat vinë në gjasht muajt të arqëm në një situatë që politikisht sa vjen e bëhet më e në zetë nga nga tjetër duket se opinionit vion të tronditet nga njarje kriminale, si ajo e shkodrës për shëmbull, por që nuk është e vetmja. E në këtë klim, mes akuza është forta për lidhjet politikës me krimin, për lidhjet krimit me shtetin, e kështu me radhë, dhe mos gjetjen e as një loj konsensusi mes dy palve kryesore politike, si e prashikoni u rrugën nga tani derin zgjetje është vërtet e vërtetë ajo që thatë ju që në shkëndrë të zjedheve me ndoshta me nivelin më të lartë mos besimit edhe të konfliktualitetit që ka shëqyruar uh, e tranzicionit ndoshta në vjetë apo pesme bide dhe fondit. Dhe kjo është një problemi kërësorë në fakt të shkët. Uh, jo vetëm partia demokratike, jo vetëm opozita, por pjesa do thoja unë më e madhe dhe më e shëndoshe opinioni publik, beson që dhe jo pa prova, jo pa fakte, beson që institucionin zgjedhjeve, është i rënd, është i kapur, është i manipuluar nga partia në pushtet dhe nga Edi Rama, dhe uh, mi afton të kujtëm që ka ndodhë 2 apo 3 zjetet e të fundit uh, për t'i dhënë të drejtë uh, kësa i këti qëndrimi. Atere, mm -hmm. qëfar do të dhëndi një opozit normale në gjithë dhëndet e botës? Uh, do të kërkonte minimalisht të regula loje të barabarta. Të barabarta në rastin e Shqipërisë është shumë vështirë të rinë, sepse ne edhim fare mjerë kërkemi përbalë, por që të kërkojmë minimumin e minimumit, çka është qeveria teknike, e cila nuk sjell si barazi të gjithë palëve në asnjë më mënyrë, po sjell si minimalisht një le të themi terren i cili mund të konsiderohet si uh, për e për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra, kërkesa e opozitës, nëse doni ta shikoni në këtë kontekst, është në minimumin e mundshëm që e bën një majorancë e arsyshme në këto kushte. Tjeni cigurët, në gjithë dhëmë të bashkimit e Europian, po dhe në gjithë dhëmë të Balkanit, uh, jo duke foljur tashmë nga logore politike, po duke parë vetëm dokumentat të cilat përshkrua e zjedit, që janë dokumentat zyrtare, të një albirë të ndërkomtar, që quet uh, ODIR, pra ODIRI, do të kuptojnë këtë standart të zjedit, duke filluar nga fjetë 2013, në Shqipëri ka rënd në mënyrë drastike. Pra, zgjedhjet nuk konsiderohen më si një institucion i besueshëm, konsiderohen të kapur nga krimi i organizuar. Këtë e thotë Odiri nuk e them unë, me procese të blerjes së votës, me procese të intimidimit të administratës publike, me para që hyn nga të gjitha anët dhe të janë të pakontrolluara, e pra një majorancë e cila kërkon patjetër të fitojë mandatin e katërt, Uh, në minimumin e saj do të qedonte të, të paktën një këtë mekanizm. Në mekanizmin e një qeverie teknike, jo një vit para zgjedeve, jo qesh muaj para zgjedeve, o minima një muaj para zgjedeve për të arritur një standart. Tani, është shumë e kuptushme dhe nga qëndrimet e, e majorancës, nga qëndrimet e preministrit, që një gjëve tjilë nuk ka për përdo dhënë, nuk ka për përdo dhënë dhe nuk do të tolerohet dhe do të këmullet që të mos jepet. Uh, bashkëngjitur kësaj gjithë situatën e që ju e përshkruat. Situata uh, situata në Shkodër me çfarë më njoftojnë, me çfarë them se nuk kam ndaj ekspert i fushës sigurisë, është totalisht jashtë kontrolli. Nuk është jashtë kontrolli tani, ka të paktën 2 vite që është jashtë kontrolli. Shkodra është vendi i cili ndjen më shumë pushtetin e bandave se pothuajse çdo qytet tjetër në Shqipëri. Për fat keq. Uh, po t'i fusim edhe faktin, edhe le temi themi shprehja është pak ta thuash, po klifma të kryeministrit, i cili thot mandatin e katërt e kemi në xhep dhe opozita do të marrë më pak vota se në 1997-ën, dhe ju e dini fare mirë se kush ka qenë situata në Shqipërinë në 1997-ën me armë sheshit, me intimidime sheshit, me bandat që kishin tre çerekun e vendit kontrollonin. Atëherë është e kuptueshme se për çfarë përgatitemi. Përgatitet është një majorancë e cila nuk çdon anasjë, përgatitet që të marrë zgjedhjet me çdo kusht, me të gjitha mjetet, ndëshon sinjale për krimin e organizuar, madje e ka hapur derën e krimit të organizuar. Ne jemi në një Far West, janë parat e zeza të cilat qarkullojnë tashmë lirshëm. Mjafton shikoni se si po shkon kursi i këmbimit midis lekut shqiptar dhe euros, sa është vlerësuar euro, për të kuptuar se çfarë gatohet, çfarë do gatohet në 2025-ën. Tani çfarë do bëjë opozita për këtë? Opozita unë them që duhet të vazhdojë të në këtë. Duhet të hapi uh, të paktën një dialog që e kemi hapur me faktorin ndërkombëtar, që është faktor shumë i rëndësishëm, por duhet edhe dialogu me shqiptarët, të cilët duhet të jenë të bindur që ne kërkojmë një qeveri teknike për të arritur minimumin e standardeve, jo maksimumin e standardeve. Ndoshta me Edi Ramës kemi për të arritur kur. Qeveria teknike është një bazë minimaliste ë për të shpresuar që do kemë zgjedhje dhe lira dhe të ndershme. Kjo është ajo që unë ne duhet të vazhdojmë këngulin, duhet të vazhdojmë këngulin me aksionin ton mos bindje civile. Duhet të vazhdojmë të flasim komunikoj me shqiptarët, duhet të arrim masën kritike të shqiptarëve që ta kuptojnë që kjo gjë është e, e, e kanë kuptuar ndoshta por të reagojnë, të reagojnë më me forcë si bashkangjitë të opozitës, qytetarëve që na kanë ardhur në dy protestat e fundit. Pra, aty është, kjo është përpjekja jonë, kjo është rruga jonë. Uh, dhe këtë rrugt ne do t'ja dalim ban. Në një mënyrë apo në një tjetër ne do t'ja dalim ban. Është <coughs> qartë.